Kimi Blair Candy. Lemon Drum și două Iprofoil. Oh my gosh! Në Ergysi dobi sakrificë shumë, mos fillo. Dobi sakrificë shumë të madhe, sepse po mban një regjim të tipi nuk po ha gjëra të ëmbla. Se a të zdoj për vrapë, po, pra fix. Menduam që ti marrim, kemi marrë kështu randomly, thjesht jemi futur aty tek dyqani dhe kemi marrë çfarë na ka dash, çfarë na ka kapur ajo kapsja. Dhe do japim je në siklet. Verdiktin. Jo, më çfarë siklet? Ti je pak të çorapi se vëmë vesti, sorry. Ah. Realisht në siklet? Nuk kam. Okej. Okay. Do i provojmë dhe do japim mendimin ton të sinqert. Unë nuk jam sweet tooth, po anyway, me këtë do e fillojmë. Go, baby. Tom, dhe të dhe fillojmë. Ah, e ti mund. Okej. Okay. Kë mos ka në i lejtia kështu ki. E provojmë? Cheers. Mm. Jo me kikiri. Ja fut e kosi përse bajame. Ja. Është e but. Jo me një shi e bombastike. Si të bëjsirë me bajame. Po, po duhet të bëjmë krasimi me qëfar kemi provuar më për para. Si të zakonshme, nuk e se ka një. Jo. Pa e një mëndës. Provojmë këto? Këto si kokra, kafeje, gurelecet. Do shta kjo video dhe shumë boring, po anyway. Ne provojmë. Kamar dy. Këtë më edhe më dy. As shie qokolade jo, që të të lëri një shie. Unë po filloj me tharti, që ka si me ndonë. Këtë jeshtë se ishën të asë gure leca. Po. A, po. U shifë të atë rëgën pak. Duket vetja si në... Si në përmet. Në lumë. Zalë, si i thonë në zalë? Zalë i lumë. Të provojmë? Një, dy, tre. E mjë jam. Vjeva arumë gjalpi, shi e gjalpi. Po. Marë me në një? Po gjamë më cilë, po. Okej. A ke morë gure leca? Ka marë. Ja, këtu i ke. Ku? Ja. Okej. Po. Cheers. Çfarë bëj? Më hefik sigur. Është e butë. Nga jashtë është si crunchy. Krokante. Krokante dhe ndjehet që e gjalpit. Un vdes ta ndjej. Po, kjo deri tash ishte më mirë. Po. Duhet i kishim shënuar. Anyway. Zalli është më mirë. Po, zalli. Provojmë këtë? What the fuck is this? Po, provojmë edhe çfarë. Kur e provojmë çfarë? A tham që do e provojmë bashkë? Hajde. Verdiktin e japim bashkë. Ma jo është shumë da. Mirë. Të fashë i është. Të shio që anë një që, dhe kuptoj. Shien se dhe përcaktoj do, po ku kemi qenë kajta moj fmi, kanë qenë sa të shumë. Përcaktoj e kur ke qenë ti fmi, sepse kemi ndjetës që ka një në vitin 2000. Vitet 90, 90 po. Në vitet 90, kur ke qenë ti i vogël, një që në kanë një. 90-2000. Oke, një në një për të lëngokën, po. O gjarë. It's okay, këtë gjarë. Prap nga këto kështu si... Këto më kujton Rosin të Friends, ha? Sepse i ka një qënë sa mërësira. Dhe deti nuk më kujton të tani. Kjo... Kjo me më njësë atyre. Pa, shumë e mirë. Qa që e ka kjo shalqiri? Apo në rështrydër? Kjo i imja... Nuk ka përca këtë i dotë. Këta? Me të thash këto. Që në këto? Okej, what is this? Kërput e shanë? Si kërput. Mere? Në këta. Okej, po nuk kanë, duhet ta provojmë gjysëm, unë dhe gjysëm ti. O shë gjyta? Ha, gjysëm e ma galo mua. Hmm.
kështu budinj. Me çokoladë brenda? Ma jep atë? Ja. Më mirë këtë. Më mirë. Kanë qenë ndryshme. Jo, keqe po. Nuk qa po i bëjmë vetës, nuk qa po i bëjmë... Ato peshqit e më në kafë. Kemi dhe pizza. Peshku i Harry Stylesit. Qeni. Walter Fire for you, just let me do... Në piqeni apo së shkërpullin? Jo, kjo është krem karamel. Ok, provoje? Peshku. Më lërë pak mu. Gjelatin. Kisha shumë piqëmërit të ndrija. Është e loqme. Një shumë që kërë. Kujtime. By the way, kemi veshur. Ta kësim. Nga më ti. Dhe unë vela me kaqë. Ok, hamë e alternojmë pak me këto guriçka që kishën shi e gjalpi. Së më duket vete më të si pjerë në gjatë e gurë në kështë në robë. Ok, shumë të mira. Do me thënë, në fundë të këse videoje, do me thënë unë dhe rëkysi, do bëjmë një listë me gjëra që në kam pëlqyer më shumë, që njëm ato herë tjetër nëse do duam të hamë më bërstira, dhe pse nuk kemi shumë tipa që hamë më bërstira. Ka bëtë të kërhejnë të ku? Së për e provaj. Për këtë jam kurioze. Provaj? Një topf me çokoladë. E zhjohë dhe unë. Më duke se të ndërë mbyllin masaj çokoladës. Shikon. Wow, që është e një vëtë? Oh my gosh. Një banane? Këto bananet më kujtojnë, kemi pasur, qëfar ka një qënë ca? Taribo. Taribos, okej. Unë duke si këshu, unë si patate... Kukësi. Patate në skishu. Kemi pizza. Ajo, si blueberry. Në ata përbëm e të një? Një. Këto gjëra të gjëra 20.000 lek. Po kjo? Tem duhet marrë më shumë në këshu në bëllësire se këto gjëratinë. Pa, unë e përra gabimin, në? Në bëllësire të më. Waaah! Në gjithë mërtëmi. Shumë duke në kjutë. Ma adi unë mendoj që do t'i fusë në një... Peshkë? Peshkë. Peshkë u herë. Në më bukur duke në përkëshu për... Po, mendojnë ti, mos i hamë, t'i fusim në një... Nga këtë qeshurina që ne kemi dhe për bukuri. Hamë vetëm të çokolata. Do shtë arështë... Një limon. Të të një një... Në hamë vetëm këto. Këto tjera. Si shumë shumë artificiale, jo... Po, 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 se nuk më vite fjalla. Nuk të shkrijen... Unë, kur mendoj një... Papën çokoladat, një petë. Po, mirë, po, po. Do t'ishe më të shkrij këta më... Përveç këto ishe... Guralecet, apo jo, i përkom që... Ato guralecet ishe një qështë. Po, ato ishe shumë të mira. Në përbunte. Po, shumë të vojnë. Në bajane. Oke. Po. Së lodhëm. It's okay. Nëjse, janë cute edhe t'lizeqme. O, po këte me krem karamelin si përbërë. Pra, pra. O, po thua që kam hapur për atësa kohësh një sticker në Instagram me ide... Me ide se qëfar challenges më të bëjmë dhe rëgjusi bashkë, që t'jenë challenges, se kjo ishte thjeshtë... Neve kishim thjeshtë pritë shmëri dhe donim
të kënaqesh me Candice, por mund të lalinin edhe në komente se çfarë doni të shihnit. Çfarë mund t'i bëjmë ti djalit? Edhe zhurmë ka sigur. Tani, marrim një nga këto. Kënçëm. Po, kam parë në për YouTube që jo blejnë gjërat të skaduara dhe i provojmë këtë mund të bëjmë, sepse ajo mund tjetë realisht. Skaduar? Së përgjësore dhe nuk të gjegjëm. Po, ma të po të ta vendosim diku dhe të regjistrojmë dhe ku do të vendosim. Ta mbyllim, do thot shumë për mua nëse bëni subscribe edhe jepni një like kësaj videoje, sepse më motivon edhe kam nevoj shumë edhe për të ditur se çfarë të bëj, sepse dua të di çfarë keni shef ju të shihni. Sepse ndoshta ajo që unë kam në mendje është, si ç'ishte kjo, që doja ta bëja. Çfarë do bëjmë, diçka që ta mbyllë kështu lezeqë. One eternity later. Bëm kështu. Kjo ishte video e jam për sot, që vëmë në video në radhës. Kjo ishte video. Prit, prit, bash. Shiko të kamera gjithmonë. Prit, një, dy, ti ta bëm kështu. Sorry. Ta bëm kështu me çak. Një kur të mbas çakut ti do e themi njëkohësisht. Kjo ishte video e jam për sot, që vëmë në video në radhës. 1 2 3 çak. Kjo ishte video e jam për sot, shihemi në video në radhës. Bye.